Tjetër që ka nevoj, sepse ndo shtabile, edhe pse është numri në rritje dhe janë dikun ma shumë se 1000 lëp që therën në këto ditë të Bajramit, ka nevoj sepse na e shohim që edhe varfria fatkesisht është në rritje. Veçanërisht viteve të fundit dhe mos angazhimi njerëzve, mos punësimi njerëzve e bën të vetën. Unë mendoj që sa shohim ne në teren, ka nevoj prapë edhe më shumë që të shpërndohet mishi i kurbanit. Simbolika dhe obligueshmëria e therrjes së kurbanit dihet, por edhe obligimi tjetër që neve Zoti na obligon për t'i ndihmuar tjerëve për rritet në dita ditës dhe çdo vit. Prandaj kur të shohim terrenin, e shohim edhe realitetin e njerëzve. Ti në festën e Kurban Bajramit i ndihmon familjes me disa kilogram mish, po ajo nuk është ndihmë vazhdueshme e gjatë gjithë vitit. Ne kemi familje shumë që shoqërohet me Bereqeti dhe institucionet e bashkisë islame, këshillat e bashkive islame në të gjitha qytetet e Kosovës ndihmojnë gjatë gjithë vitit. Edhe njerëzit, edhe donatorët përmes imamëve, përmes xhallarëve, ndihmojnë gjatë gjithë vitit njerëzit në nevojë. Prandaj mishi i kurbanit jo që ja zbut dikujt varfrinë, por ja bën të mundshme që këto ditë të festës ti kalon me një bollëk ose me një mirëqenje më të mirë se sa ditëve tjera, nëse ai ka qenë rast social ose familje e privuar nga të mirat dhe të hyrat mujore të cilat i kanë ata.